31 vjeçaria vret fëmijët me thik pasi divorcohet nga burri. Një grua nga Indiana është shpallur fajtore për vrasjen e fëmijëve të saj të vegjël pasi bashkëshorti i saj kërkoi divorcin në vitin 2016. Policia ka thënë se gruaja 31 vjeçare ka vrarë fëmijët e saj, djalin 7 vjeçar dhe vajzën 3 vjeçare. Policia i gjeti fëmijët të vdekur në shtëpinë e familjes së gruas. Ajo deklaroi në polici se i vrau fëmijët sepse nuk donte që burri i saj t'i merrte ata. Në atë kohë Brendi u shtrua në spital dhe është trajtuar për plag vetvrase, në qaf pas vrasjes tragjike. I vrava me thik fëmijët e mi, mësohet të ketë deklaruar në polici gruaja në gjendje tepër të rënduar psikologjike.